Okay. Përshëndetje të gjithëve, ndërruar profesor, profesor Filipi, profesor Agromi, të ndërruar miq, ndërruar student, është një nder edhe fat për mua, po edhe për ju, që sot kemi mes nesh zotin Skënder Dorasi, doktor në Yale University, i cili jam bindur që do marr një leksion të jashtëzakonshëm. Është fat edhe për universitetin tonë, që të kemi një leksion të tillë, sepse leksionet të tilla janë shumë të rrallë. Shpresoj që të pëlqej, dhe jam i bindur që të pëlqej, dhe mbas leksionit jeni të hapur për pyetje dhe përgjigje nga zoti Dorasi. Ju uroj një ndjekje të mbarë leksionit dhe falenderoj përsëritshëm. Faleminderit shumë. Sukses. Faleminderit shumë për organizimin e kësaj leksioni. Unë do filloj pak me prezentimin e doktoraturës time, cilën po e punoj aktualisht, dhe pasaj do të tregoj disa projekte, disa shembuj konkret, projekte arkitektonik. Unë jam arkitekt, kështu që dua ta konkretizoj pjesën e parë të leksionit me shembuj konkret. Titulli është instrumente shpirtërore, një traditë moderne ndryshe. Termi instrumente shpirtërore ka një antitezë të majtë, në të majtën tuaj, është nga shkolla e Yale University, e projektuar nga Paul Rudolph në vitin 1963, dhe shikoni që është inkastruar në beton, është imazhi i modularit të Le Corbusier's, i cili përmbahet në dy vëllime. Dhe në të djathtë të imazhit është një seri numerike, një sekuencë numerike që shpreh proporcionet e prerjes së ardhmë. Pra, Rudolfi ka dashur këtu të modeloj teksturën e betonit në bazë të proporcioneve të korbitjes. Kjo është detaj në kontekst dhe njeriu modulor që e shpiku Corbusier në fillim të viteve 20. Këto janë dy vëllimet e modulorit. Njëri është botuar në vitin 1927 dhe i dyti në vitin 1955. Dhe është rëndësishme koha, datat janë të rëndësishme këtu, sepse viti 43 është akoma në kohën e luftës, por që qeveria franceze asaj kohe, kjo që s'para nuk thuhet sot, po qeveria franceze asaj kohe, po përpiqej të formalizonte gjithë procesin ndërtimor të pas luftës, pra sistemet parafabrikat, sistemet urbane, etj. Dhe konteksti historik i këtij libri është pikërisht kjo, është kodifikimi i metodave të ndërtimit. Por, merita e këtij libri nga ana tjetër është pikërisht fjala e dytë, shpirtërore, do të thënë, nuk është thjesht një instrument, por ka edhe diçka tjetër brenda. I cila shprehet në një antitezë. Pra, kjo është teza e librit. Ëndra ime është, po e citoj, po e përkthej, ëndra ime është të ndërtoj në të gjitha terenet e ndërtimit një grid proporcionesh të vizatuara në mur ose në një shirit fekurit, të cila do shërbejnë si një rregull ose si një normë, e cila do ofrojë një numër të madh kombinacionesh estetike, dhe mund përdoret nga gjithë, nga marangozi, nga arkitekti, nga inxhinieri e të tjerë. Kjo është ëndra ime. Megjithatë, në të njëjtin libër, Le Corbusier thotë, Le modulor je m'en fiche. Në anglisht, I don't give a damn about the modulor. Që në Shqip mund përkthehet, më falni për shprehjen, aso klas fare për modulorin. Pra, kemi një antitezë këtu, dy shprehje të cilat janë diametrikisht të kundërta. Dhe gabimi është bërë nga shumë historianë kritik që të besohet njëra nga këto të dyja, ose e para ose e dyta. Dhe shpeshherë është spekuluar që Corbusier këtu thjesht po spekulon me atë që sot quhet PR, personal relations, thjesht reklamim i punës së tij në mënyrë bombastike. Megjithatë, kjo nuk është e vërtetë. Kjo është teza ime, nuk është vërtet. Të dyja këto janë të sakta me një kusht që të dyja do të jenë bashkë.
veç e veç nuk kanë kuptim, të dyja duhet jenë bashkë. Ky është, të thuash, teza, esenca e modelorit të Corbusier, merë një njeri me kratë ngritur, 220 metra në lartësi, vendosën e ndër një në 2-4 orë, dhe kjo në generoj këndin e drejt. Kjo është kjo. Pra, Corbusier me ndodhe se mund të generoshin shumë këndës drejta, dhe gjitha ishte gabim nga në matematike. Këtu ka vetëm një këndë drejt, i cili në imazhin e të majt, është pikërisht në katrorin që është në mes të 2-4 orëve. Me gjitha dhe gjitha interesante të dhonë pikërisht këtu, sepse kjo prerje e artë përkthehet në paterna të ndryshme, në motive të ndryshme. Pra, këtu kemi imazh që nuk ka një më fare, pra i kërgohet rigorozitetit të dimensionet të sakta dhe shërben për një mundësi variacionit të më të ishme të paterni. Ky imazh këtu më pëlqen sepse tregon se si 3-4 orët është përkthyer në një pattern. Pra, Corbusier këtu merr informacionin nga kjo figurë dhe e transformon në një figurë tjetër. Dhe unë do thoja që këtu është një shembull i hershëm i metodave parametrike në arkitekturë. Pavarësisht se këto nuk janë bërë me kompjuter, kemi një shembull të asaj që quhet sot design informatik. Pse? Sepse kjo figurë është gjeneruar nga marrja e informacionit geometrik të figurës parë. Pra të dyja figura nuk qëndrojnë në vetvete si të pavarura, por janë të ndërlidhura nëpërmjet një relacioni të thjesht, por relacioni me gjithë të geometrik. Këtu është një shembull nga motivet e kompleksit qeveritar në Indi, në Shalingar, të ndërtuar në fillim të vitit 50 nga Corbusier, dhe ai në këtë libër thotë se si këto motive u transmetuan me telefon nga Franca në Indi, duke ndjekur parimet e modulorit. Dhe këtu Corbusier sigurisht është në një valë me artistin e madh Laszlo Molinash, ku që në vitet 30 deklaroi që arti modern duhet të transmetohet me telefon. Kjo është kriteri kryesor i artit modern. Pra kemi që në vitet 30 kemi një propozim për instrumente kompjuterike ose për instrumente parametrike në prodhimin e artit, çfarë do të arti, pikturë, skulpturë, arkitekturë e tjera. Pra këtu kemi disa matrica ku ngjyrat dhe motivet e ornamentet të murit janë të organizuara në mënyrë numerike. Pak më parë, unë lexova atë kodin kryesor, esencën e modulorit. Në gjithë modulori nuk ka të bëjë vetëm atë me panelet modul, si që thot dhe fjala vetë modulor. Në fillim të vepër së tij, Corbusier në vitin 20, në librin e tij famshëm Vëmë në arkitekturë, drejt një arkitekture, ka një kapitull me fjallën sytë që nuk shohin. Dhe aje e thotë këtë frasë për ata që nuk janë të predispozuar të pranojnë principet arkitekturës moderne. Dhe është ironike që shumë pak njerës kanë parë, nuk e kanë parë të imazh, një detaj shumë të rëndësishëm, që këtu s'kemi edhe module drejtëpërndore, por kemi edhe forma komplekse. Pra, këtu kemi forma me geometri komplekse që mund të gjenë në objekte natyrore, si për shumë në guacka, në burë, lumi, në struktura shtumbore, etj. Pra, kemi një, përsëri, kemi atë instrumentin, por kemi edhe atë anën shpirtërore të instrumentit, dhe se si këtë instrument mund të përdoret për atë qëllim. Ky është një libër shumë interesant, një historian një petit german, Niklas Mack, është një libër i tanishëm, Le Corbusier the Architect on the Beach, arkitekti në plazh, dhe tregon Corbusier në Long Island, në New York, në vitin 26, i kështë ardhur për projektin e godinës e kombëve të bashkuara, që nuk e fitoj fundimisht, dhe tregon format ndryshme që janë registruar në, unë do thoja, në screenin e plazhit. Si që të registrojnë forma në screening e software dhe kompjuterik, ati është rëra plajit si një platformë registruse. Dhe
tregon interesin e Corbusier-s për forma jo modulare. Dhe me thënë, opinioni dhe kontarë është që Corbusier-a propozoi vetëm forma, kryesisht forma modulare, të cilat mund të fabrikoheshin në me teknologjinë asaj kohe, një edhe të nësështë të cishë vërtet. Dhe dije që një nga pasionet e Corbusier-s është të mblidhte gurë në plazh dhe të ekspozonte në studion e tij. Po nuk bëhet fjalë për 10 ose 20 gurë, po bëhet fjalë për qindra gurë të vegjël. Dhe hipoteza ime është që ai thjesht këtu po mundohet të modelojë, siç modelojmë ne në softuere të kompjuterit e sot, ai po përpiqet të modelojë forma jo të përcaktueshme, ajo që në matematikë quhen format jo të përcaktueshme, forma të cilat nuk ka ekuacion. Ka forma me ekuacion, hiperboloide, shumë, po ka forma që nuk janë, nuk ka ekuacion specifik. Dhe sigurisht kjo është kapela e në Rocham, në lindje të Francës, që këtu Corbusier vunon plotësisht principet e ta asociuajtër arkitektur moderne. Pra, këtu kemi një shkrirje të instrumenteve matës, të instrumenteve geometrik me këtë formë. Dhe janë bënë shumë interpretime se çfarë mund të simbolizoj kjo, duke filluar nga varka, krahët e avionit, ose ato kapelat e mungeshave. Megjithatë, interpretimet janë infinite, rëndësi ka që këtu është arritur të kapet një dimension shpirtëror, duke përdorë instrumente eksakte. Kjo është perimetria e Rochambit. Ky është vizatimi, prerja e Rochambit. Një kapitull shumë interesant në volumin e dytë të këtyre të librave është ai që quhet Zipeton Images. Çfarë janë këto? Këto janë dy letra celofani me motive transparente, me motive linja të ndryshme, të cilat po të rrotullohen, krijojnë motive, tekstura të pa planifikuara. Dhe është interesante në këtë moment, këtë libër u shkruajt në fillim 2050, këtu jemi në fillimin e, ose të mirë temi, në kulmin e shkencës kibernetike, që filloi me luftën e dytë botërore dhe më pas vazhdoi mbas luftës së dytë botërore, dhe është baza e sistemeve kompjuterike sot. Dhe ky është një sistem kibernetik, pra është një software, do të them, pse? Sepse në bazë të një inputi të caktuar, në bazë të një inputi geometrik të caktuar, ne marrim rezultate të ndryshme. Dhe unë nuk mund të mos ta krahasoj këtë imazh me një imazh të Bernard Cash, që është një nga pionierët e dizajnit digital. Kjo është një dru i presuar, i cili është gdhëndur me një makinë kompjuterike, dhe nuk mund të mos shikojmë një lloj marrëdhënie ose lidhje ndërmjet kësaj makine primitive, do thoya primitive, dhe kësaj makine më komplekse. Por ideja është një. Do të nisem me një projekt timin të cilin e kam përdorur metodën e Zipetonit, që sa të e tregova, duke mos qenë në DNI, pajlet për para se të lexoja këtë libër, rreth 13 vjetë për para, kur isha student masteri. Kjo është një projekt shkolle, e cila, format e cilës është pikërisht generuar në përmjet dy peternave të cilët rotullohen dhe generojnë output-e geometrike të ndryshme. Përsëri, këtu nuk kompjuteri digital akoma nuk është vënë në funksionim, por kemi si do qoftë një makinë parametrike e cila gjeneron nuanca, vlera geometrike të pa ekuacion, por në një mënyrë automatike. Të janë disa vizatime me dorë, që janë interpretime të procesit. Dhe këtu është modelimi përfundimtar në software. Por duhet pa të parasysh që forma nuk është gjeneruar, ide e formës nuk e gjeneruar në kompjuter, do më zëshmërisht. Ky programi i kësaj shtëpije ishte një program teorik, të cilin unë zgjodha ta lidhja me veprën e Samuel Beckett, Waiting for Godot, duke pritur Godot,
që tregon për dy njerëz të cilët presin një person të tretë, i cili do të zgjidhë hallet e tyre. Samuel Beckett duke qenë i ditur si në anglisht, ka qenë irlandez, si në anglisht edhe në frëngjisht, Godot është një pan, që duket si emër zakonshëm, por është fjala edhe fjala Go, Zot. Dhe Godot nuk shfaqet gjatë gjithë dramës, por është një shkak i padukshëm që bën që këta dy personazhe të lidhen me njëra tjetrën. Ideja e projektit ishte pikërisht krijimi një hapësire që mund të sugjeroj, mund të propozoj atë gjendjen psikologjike të dy karaktereve të dramës. Pra ka dy elemente të cilat shkrihen në një udhë përgjatë së cilës ata presin arritjen ardhjen e Godot. Kjo është një pamje interiori. Ky është maket që tregon nga që trebë si të në sinë. Pra kjo është zona e takimit, si të thuash, e të dy personaje. Dhe janë, dhe gjithë që volumi është qarë, në basë të petër në originale, në përmjetë të cilës u generua formë. Koncepti i ideogramit është një koncept i rëndësishëm i cili gjatë gjithë kulturës perëndimore shkon paralelisht me kulturën fonetike. Pra, ne jemi një kulturë fonetike, nuk jemi një kulturë ideogramit. Megjithatë, për gjatë gjithë historisë artistike perëndimore kemi shpërthime të idesë të ideogramit. Ideogrami i gjatë rëndësishëm është sepse është një mjet komunikimi vizual, nuk është për shembull si ABCDE, por është një mjet, është një shenjë që përmban veprim, përmban një akt, nuk është thjesht një shenjë abstrakte. Tu janë disa figura, disa piktura të Henri Michaux, është piktor i famshëm belg, para dhe pas kursit botërore, është analogu i Jackson Pollock në Amerikë, i cili eksperimentonte me metoda automatike, me bojkime, si shkrimet në Shqipë, dhe në letër të thjesht, pra janë formatet të vogla. Por, i njëti procesi do gramatik mund të ndiqet në mënyrë kompjuterike. Tu kemi një algoritëm i cili gjeneron forma tridimensionale në bazë të informacionit të gjashtë faqeve të kubit. Dhe ky është një nga projektet në cilin është përdorur këtë algoritëm. Ky është një projekt që nuk u ndërtua, po i porositur nga një klient këtu në Tiranë, në IB. Kërkesa ishte për një model me hotel me rreth 14 shtrekër në kompleksin e IB-s, në base ju dhe njëni. Dhe u përdorën pikërisht metoda kompjuterike, informative, për gjenerimin e formave të ndryshme dhe për selektimin e këtyre formave. Do me të një instrument mund të gjeneroj pa pranin e një subjekti, mund të gjeneroj lloj-lloj formash, por këto forma duhet të selektohen, duhet të trajtohen, duhet të gjykohen. Këtu kemi ecurinë. Këtu kemi animacion që të regon një variacion teksturash dhe forma tridimensionale. Dhe më pas kemi deformimin e një sipërfaqe në përmjet këti informacionit. Dhe më pas është pikërisht pjesa më rëndësishme ku këtë informacion duhet të zgjidhet, duhet të gjykohet, mendërisht dhe shpirtërisht, në mënyrë që të zgjidhet ato vlera të cilat mund të lidhen me projektin në fjalë. Një nga kërkesat ishte ruajtja e pamjes së shkrimit të Rolandit, që është në vendos të Schneidit, dhe volumi ngrihet në mënyrë që të lë kalimin dhe shikimin e pikës.
Ky është një projekt tjetër, shumë i ndryshëm nga projekti që sa të tregova, por procesi është i ngjashëm. Ky është një projekt banimi përsëri pa ndërtuar këtu në Tiranë, në rrugën Vasa Pasha, afër rrugës Vasa Pasha. Ideja ishte vendosja një objekti në një sajt shumë të ngushtë dhe sfida ishte pikërisht modelimi i këtij objekti dhe i programeve të këtij objekti në këtë zonë të ngushtë, duke respektuar sigurisht dhe normat e lartësisë të tjera. Ne këtu kemi një seri strategjish që tregojnë se si volumi përcaktohet, deformohet në mënyrë që të përmbush kërkesa programatike të brendshme, por edhe kodet urbanistike. Disa imazhe nga procesi. Një detaj i fasadës, i cili është mbuluar me një screen. Dhe pamet të fundetare. Ky është një projekt në bashkëpunim me një kolegun tim në Amerikë, Harks të Lander. Ishte një konkurs për menaxhimin e ujit në perëndim të Denverit në Amerikë, siç mund ta dini, është një zonë thatësire. Konkursi kërkonte një propozim se si mund të jo vetëm të ruhet uji, por edhe të gjenerohet uji. Ne e kapëm këtë paksa në mënyrë teorike dhe sugjeruam që çdo banesë të gjeneronte vetë ujin nëpërmjet parimit kondensimi, pra nëpërmjet diferencës temperaturave në një ambient të tjetër. Këto janë disa imazhe të interiorit. Këto janë disa imazhe nga lartë të pikërisht zonës në të cilën konkursi na që sugjeruar të zgjidhnim terrenin tonë. Këto janë pedrëna artificial të marrë nga avioni të zonave naturale dhe kujësore. Por duken sigurisht si vepra arti, si piktura abstrakte. Kjo është në Denver, Colorado, ku tregon ato zonat që lagen nga pombat kujësore. Kjo është në Spokane, Washington, ku tregon pikërisht marrëdhënien e forcave geologjike dhe forcave bujqësore dhe forcave të ndërhyrjes njeriu. Kjo tregon një banesë e cila përcaktohet pikërisht nga gjelbërimi në këtë shkretësirë. Kjo duke si një pikturë e rafkos, por së shetiu, është një të bujqësore. Dhe këtu është vëndi që ne zgjodhëm të bënim ndërhyrje tonë, është një nga zonat më të thata në lindje të Kalifornisë, ku se që që shqiponi nuk ka përkore se asë një lirëbërim. Dhe ideja ishte që se cila banes të lidhej me një grid, i cili do bëte funzimin e ujë, por gjithashtu do merte ujë nga qdo ujë e kondensuar nga qdo banes dhe ta shpërndante në grid. Do me thënë banesa këtu jo vetëm merë burimet nga jashtë, por edhe gjeneron burime nga përëndër. Dhe se cila shtitë, se cila strukturë, është inkastruar në një teren të fundur paksa, i cili mund të mbledhë ujë në rast se bie shi, ku bie shumë pra. Këtu është një skem të Arenër Bengëm, kritik dhe historian i famshëm, në anglesë në vitet 16-17, i cili sugjeron që shtëpia moderne është kjo, nuk është shtëpi me mure, por është shtëpi me instrumenta ambientale, ari kondicionuar ngrohtja, termoizolimi, tubat, elektrikut, tubat e ujit, etj. etj. Do më të nga i thotë në njërë metaforike, në që se lëvizin këtë mure, shtëpia do të qëndroj prapë në vëndë, sepse ka aqë shumë instrumenta ambientale, se që thjesht ajo e përbën banesën. Parimi kondensimit, që mund tjetë parimi shumë negativ në interjer, por mund tjetë dhe pozitiv, dhe qëllimi i projektit është pikërisht përdorimi kondensimit për qëllime pozitive. Kjo është një metodë shumë e zakonshme në shkretëtirë në zonet e thata për të gjeneruar ujë,
në bazë të parimit të kondensimit, pra vjen një, një plasmas i cili lejon rezervion të brënda, por pengon, kryon situar diferencen e temperaturës. Kjo diferencë temperaturës bënd që këtë guri këtu të kondensohet dhe këtu të mbjidhet uri, dhe këtë uri më të pjet. Êshtë diçka shumë e përdurur në, në zona shumë të thata. Dhe kjo është dhe parimi i banesis, si sugjeruam. Pra, ne sugjeruam një seri shtresash ku të gjitha këto kanë temperaturat ndryshme. Duke pas temperaturat ndryshme, uri mblidhet dhe depozitohet ose përdoret jetët rjetit. Pra të gjitha këto membrana shërbejnë për mbledhjen e ujit në sipërfaqe. Këto janë disa skica, ku janë pikërisht ambientet e banesës të cilat janë të izoluara, në pikërisht këto sipërfaqe shërbejnë për mbledhjen e ujit dhe mbledhjen e ujit në, në depozit. Disa penimetri. Pra shikon e sistemet, e ngrofjes, e mbledhjes e ujit, pra e gjithë shpia shërben si një kambur, gjithë interjeri shërben si një kambur, e gjithë kjo pjesa këtu, e cila është një kambur nërmjet të jashmes, ambient të jashmes dhe zonave të kondicionuar, si kuzhina, ambientet e fjedjes, sauna, tjere, tjere. Kjo është aksometri prejri që tregojnë elementet e dekompozuar. E quajmë condensation bubble, fluska e kondensimit, si titull konceptual. Disa pagina nga jashtë. Disa pagina nga interjeri, ku tregon ambientet e kondicionuara të banesës dhe një pamje përgjithshme e terrenit. Ky është një konkurs që unë mora pjesë para 3-4 vjetësh këtu në Tiranë për stacionin multimodal që më ndërtohej në rrugën që çon në Shkodër. Këtu të tregon disa elemente nga procesi i gjenerimit të formave. Ky shprejt i fundit që të tregoj është një vilë që kam ndërtuar këtu në Tiranë, në Linz, e cili filloi rrëtirish herë që në vitin 2009 dhe vazhdojrë 3-4 vjetë më pas. Ky është variant i fillestar. Këtu kemi disa seri generimesh algoritmike për format në ndryshme, kemi të tita shumë një interpretim të format kompjuterike. Programi shumë i thjesht, këtu është aksesi për në ti, dhe në të dy anët janë prona të ndryshme. Pra, gjithashtu kjo është edhe juglinja, pra pjesa me njërë shkis. Pra, të gjitha funksionet zhvillohen në lidhje me këtë aks, dhe rreth për qartë këti aksi. Pra, këtu është hyrja e tensorëve, këtu është hyrja e makinës. Dhe kjo aks, kjo organizim reflektohet në organizimin e funksionet të ndryshme të banesës. Ky është variant i parë, që ishte variant një kaqë, pandus që drejtohet drejt interierit, kemi edhe një pandus për makinën. Ideja ishte që gjithë objektit të mbulohej me skrinet të cilat mund të hapëshin, me skrinet palose, të cilat mund të hapëshin plotësisht ose fare ose pjesërisht, dhe të krijojë një marrëdhënie e caktuar, specifike me ambientin jashtë. Tu kemi një rast të gjitha skrinet janë mbyllur për shembull. Ky është teleferiku, domethënë shumë afër teleferikut të çmimit. Pra me grita kapur. Ky është varianti përfundimtar, ndryshimi me variantin fillestar është shkimi një hapi të sipërm, si që pa variantin fillestar që vjen një kat. Por si formë, si model, është një nërë. Parimi i shpëndarjes së zonës brendshme është pa korridor, pra nuk kemi korridor, kemi hapësira të caktuara të cilat janë ngjitur me njëra tjetrën.
të mbyllura, gjysmë të mbyllura ose të hapura fare. Pra ky është një ambient fletje dhe ky është ambient ditës i cili të çon në kopësh në eksterior. Disa imazhe nga ndërtimi, ky është llogaritja kompjuterike e formës tridimensionale, këtu tregon një maket në shkallë 1:1 në një punishte. Dhe këtu tregon elementet në bazë të cilave u prek kallëpi i betonit për derën. Këtu kemi krijimin e shtresës së fundit të betonit. Dhe ky është projekti përfundimtar. Disa imazhe nga ndërtimi i pjesës qendrore të volumit. Siç e shikoni, është një sipërfaqe kurrëzuar në dy drejtime, siç janë varka për shembull. Janë kurrëzuar në dy drejtime dhe është bërë një punë shumë e saktë nga Marinozi, kryesisht Marinozi. Ky është projekti fundimtar i mbaruar, pothuajse i mbaruar. Siç e shikoni, nuk ka, megjithëse duket simetrike, nuk është simetrike, pra nuk ka një aks të privilegjuar ku subjekti mund të qëndrojë dhe ta perceptojë objektin në simetri. Pra kemi një zonë ku kemi një numër infinit aksesh, okupimi të cilave krijon variacionin e perceptimit në objektit. Këtu është momenti kur vetratat dhe grilat hapen plotësisht dhe hapësira jashtme është identikisht e njëjtë me hapësirën e brendshme. Detajin e hyrje. Shkallët e brendshme që qënë në kabin e sipër. Kabin e interiorit. Pamin nga sipër e pejsaje. Këto burët kanë ardhur nga imarët, gjitha i kanë ndodhi dhe klienti për të realizuar një loj pengese rezatimi të djelit në membranën që tis, pra këto shërbenjës në brojtje, por shërbenjës së teksturë, e cila mund të sjellë njerëzve memorje të ndryshme, dhe gjithje me pejzaje të ndryshme në cilët e të kanë qenë. Pra, si që njësa dhe leksionin është rëndësishme të dyja dimensionet, teknike për dhe dimensionet shpirtërore të jenë të sintetizuara në një veprim. Faleminderit.